Jemi kthyer dhe jemi gati, ja, bëhemi gati vëllezrit Afaj për të kënduar sepse do të nisim me njërë me këngë siç edhe prezantuam pak më herët, tek Selvite Namazgjas nga grupi Tirana Tirana All Stars. Ta fillojmë që këtu këngën, pastaj duke kënduar, duke ecur se është më bukur. Me cilën do ta mbyllim në fakt edhe programin e sotëm? Ne të fillojmë. Sepse ishte kaq bukur kjo atmosferë që na sollët. Kënga fantastike, po jemi në fund dhe unë ju falenderoj të gjithëve. Nëse jemi në kohë, jemi këtu të gjithë për të përshëndetur një finale për gjithë teleshikuesit tan. Jemi ndërkohë në sekondat e fundit. Faleminderit shumë që ishit këtu. Faleminderit e ditë gëzuar Baramin të gjithëve. Nesër pak do të provojmë sërish. Faleminderit që na ndoqët, që jemi nesër. Mirupafshim.